Forca të shumta antikontrabandës dhe doganës kanë organizuar një aksion blitz në zonën e Rusit pranë tregtarëve të duhanit, ndërsa kanë sekuestruar 10 kg duhan. Shitësit e duhanit shprehen mjaft të revoltuar pasi u kanë sekuestruar sasi të mëdha të duhanit, i cili është burim jetese për ta. Po 3 kg duhan. Po s'ka rëndësi se kanë marrë shokëve të tjerë, edhe ka 30, edhe ka 40, që nuk janë tregtar, janë që e kanë prodhu vet. E kanë hek zi, kanë ardhjerë sto. Ata vine, marrin, s'me kanë dhe mon shpit vet. Kësë është atë marrë, kësë është të najduta. Në thëtë është, për pa liqëm, thëtë. U që liqët, ku që a liqët në do këte me prodhu, unë së në të shi drogë këto. Të duhan, që punën 5 vetë në shpi, për me prodhu e duhan. Sa merret Edi Rama me plenët e Shqipnisë, merret me poplin e vetë, sa zgjell për me drejtu shtetin, jo me drejtu mi pjall plenat e botës. Këtë kaçkë nuk koma, aj, që më duke se plek ka le, plek arrit, plek ka me dek. Të punojmë tonë vitin atje, e vinë më në morë malin të këtu? Jo, së është e vërdet. Si do të kesh licencën ti, si mund të muajnë rronimin, bugën e thmive, që unë do me ushqismin, familjen, qërë e koke doanin, vinë dhe banditat e shi kushinis nuk djetë, e majnë në tropë. E si kam i qënë thmis, bukë. Tregtimi i duhanit ka qenë vazhdimisht një problem pasi nuk ka treg shitje si rezultat i kësaj, banorët detyrohen që ta shesin në rrugë. Mëngjesin e së premtes, antikontrabanda ka ushtruar kontrollën e befasi duke bërë sekuestrimin e tyre. Kjo nuk është hera parë që agentët e doganave ndalen tek tregtarët në Rus, duke u sekuestruar duhanin pa asnjë motiv të qartë.